Ashtu si qeni ndjeni që nga jave arshme, nismë për Kosovë, konkretisht kryetari Lima i ka pas një ide, e cila është përkrahur edhe nga partitë opozitare, që të fillojmë, si me thënë, kërkesën edhe në nënshkrimet i mbledhen për një mocion për qeverinë. Prandaj, sot është, ne nuk e kemi ditë që dje është, e kanë bërë zyrtarisht ditë pushimi, dhe sot në seancë jemi të gjithë, kështu që nënshkrimet e opozitës do t'i keni, mirë po do t'jemi në konsultime sipër edhe me deputetët e opozitës, pasi që ju e dini se opozita edhe me veprimet edhe me protestat cilat i ka pas pasore nuk ka mujt të bëj një veprim të tillë, ta largoj këtë qeveritë dhe ta detyroj të dërhiqet, prandaj ne e kemi këtë drejt me kushtetutë dhe po e shfrytëzojmë, po besoj që do të përkrohet edhe nga partitë në pushtet, nga deputetët konkretisht. E dim publikisht ka disa deputetë të PDK-s, ndoshta të LDK-s që janë që t'ju japin në shkrimin, por a ka të tjerë që ndoshta nuk e thon publikisht, por që do të mbështesin? Ka të tillë dhe pikërisht ne presim që edhe ata, ashtu siç e kam thënë edhe më herët, ka deputetë të cilët po ashtu nuk e kanë votu këtë qeveri dhe kanë dalë kundër këtij koalicioni, po sa ty ne besojmë që edhe të tjerët të cilët në disa raste, si që dini ju e në prononcu kundër kësaj qeverie për mos funksionimin e kësaj qeverie dhe besojmë që mendimin e tyre do t'ja japim një, si me thënë, një shpresë të re qytetarëve që të shkojmë sa më shpejt në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Do të thotë sot në seancë aty do të nisni? Po ne jemi vazhdimisht në kontakt dhe vikendeve dhe krejt, dhe kështu që kjo punë nuk mund të thuhet sot më nisë dhe sot më përfundu, mirë po është me rëndësi që të iniciohet dhe të shohim gjatë ditëve në vazhdim se si do të përfundojë. Ne shpresojmë që të kemi një rezultat pozitiv. Po nuk po du me para gjyku, do të munduemi sa më shpejt që të jetë mundur që ta kryjmë këtë procedurë. Faleminderit juve. Po, llogaria ashtu si që është me procedura, duhet 40 nënshkrime për procedim dhe 61 duhet për të votuar me kundër kësaj qeverie. Dhe më thonë, ne llogaritjet i kemi bën mbi bazën e asaj që, po e them prap, mbi deklaratat e deputetve të cilët kanë shprehur, si më thënë, kundërshtimin e tyre ndaj kësaj qeverie dhe për atë arsye dhe e kemi një cu, prandaj ne shpesojmë, për them prap, që të kemi një rezultat pozitiv dhe që vendit të shkohet sa më parë në zgjedhje. Ju e jeni duke e pa që 2 muaj sot, dhe më thënë, bën 2 muaj që ne nuk kemi pas një seancë të rregullt plenare, kemi pas vazhdimisht nga nën shkurti vetëm vazhdim të seancave. Dhe më thënë, prap jemi sot në vazhdim të seancës dhe pritet të filloj dikur pas dreke seanca re. Dhe më thënë, po shihet që kjo qeveri dhe kjo koalicion nuk është duke funksionuar, fushatën vetëm se e kanë fillu, prandaj ne po tentojmë që t'ja përshpejtojmë procedurën dhe t'i dërgojmë sa më parë në zgjedhjet të parakoshme.